Specialisti i drejtorisë së trashëgimisë kulturore Det Marxhoni ka denoncuar mediatikisht një ngjarje të shumtuar që është bërë ndaj Kalas së Lezhës. Sipas tij, mbrëmjen e së shtunës, persona të paidentifikuar kanë shembur muret të Kalas dhe kanë thyer zyren e informacionit, duke marrë nga aty dokumenta me vlerë historike. Ai e quan një akt vandal, i cili është përsëritur shpeshherë ndaj këtij aseti historiko-kulturor. Ndërsa ky alarm vijon të bjerë në vesh të shurdhër, pasi askush nuk ndërhyr në parandalimin apo vënjen para drejtësisë të autorëve. Është një dëm relativisht i madh, që konsiston qoftë në prishjen e mureve të kështjellës, por edhe në dëmtimin e pronës. Kjo është një pronë publike, sigurisht është pikë informacioni e biletarisë e kioskës. Veprimi kaq i tmerrshëm, kaq vandal ndaj një objekti, ndaj një prone publike, është, nuk di, nuk kam fjalë se ta them, nuk e zgjej dot burimin e kësaj urrëtie, këtij motivi për të shkatëruar, për të prishur gjithçka, qofshin edhe panelet brenda kështjellës, qofshin edhe stolat që janë mjaft të përshtatshme për njerëzit të moshave të vjetra, por edhe për të rritë. Sot në orën 9, i qerek 9:20 kështu, prafërsisht, vumbre gurë, por nuk pam nga sipër. Sipër kioskës, pastaj kur pam gjithë të sasigjet, ju e shikoni se këtu ka rrëth 1 m³ material të hedhur nga lartësit. Atëherë lajmëruan policinë, kanë ardhur ekspertët e policisë, kanë gjetur shenja, disa objekte që ishin hedhë brenda territorit të kështjellës, janë marrë nga ta. Shpresojmë që të dalë autori i këtij vandalizmi të pashemull, të pashoq. Dëmtimi i Kalas së Lezhës ka nisur prej vitesh nga heqja e ndriçimit, prishjet e herpasirshme të mureve rrethuese, po ashtu edhe urës në hyrje të Kalas. Në këtë mënyrë, nga një aset historik me vlera të rralla, Kalaja Lezhës po shkon drejt rënimit të plotë të saj. Por kjo ngjarje duket se nuk ka kaluar pa vëmendjen e policisë së Lezhës, e cila ka shoqëruar ditën e djeshme 4 të mitur në komisariat, ku këta të fundit në praninë të prindërve dhe psikologut kanë pranuar dëmtimin e bërë ndaj këtij aseti historik. Duket se shkak për këtë akt është bërë një debat mes tyre dhe përgjegjësit të Kalas, i cili, siç duket, nuk i ka lejuar të futen dhe të luajnë brenda Kalas pa biletë, ndërkohë policia e Lezhës i ka proceduar ata në gjendje të lirë për shkak të moshës.